Përshëndetje të dashur nxënës. Takohemi përsëri sot me lëndën e abetarës. Kemi temën para televizorit. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi lexon tregimin qartë dhe saktë. Rendit sipas radhës pjesët e tregimit. Përshkruan figurën që ilustron tregimi. U përgjigjet pyetjeve për të kuptuar përmbajtjen. Fjalë kyçe, titull, pjesë, tregim, personazh, hyrje, mbyllje. Shikoni figurat. Në figura shohim fëmijët që po shohin televizor. Po ju pëlqen të shihni televizor? Çfarë ju pëlqen të shihni në televizor? Sa orë në ditë kaloni duke parë televizor? Cilat emisione për fëmijë ndjek në televizor? Kur të shihni televizor, ju nuk duhet të qëndroni shumë afër televizorit, por dhe të rrini me orë të zgjatura para tij. Dhe sot, në lëndën e abetarës, kemi një tregim që titullohet para televizorit. Vëreni më parë figurën. Çfarë shihni në figurë? Kemi gjyshin, i cili po flen në koltok. Ndërsa nipi dhe mbesa po shohin televizor. Njëri mban telekomandën në dorë, ndërsa tjetri ka zgjatur dorën, por don t'i thotë diçka. Pra ka ndodhur diçka mes tyre. Le të lexojmë tregimin për të zbuluar ngjarjen. Mësuesja do ua lexoj si duhet, sepse pjesët gjagjë autori nuk i ka vendosur në rendin e duhur. Në tregim, pjesët duhet të renditen me kuptim me njëra tjetrën, gjithashtu dhe fjalit lidhen me kuptim për të formuar një tekst të plotë. Mësuesja do e lexoj ashtu si duhet. Pjesa e parë e tregimit e keni të shënuar nga gjagjë autori në etiketë, pra keni numrin 1. Le ta lexojmë së bashku. Kur ulem para televizorit, unë dua t'i shoh të gjitha programet. Me telekomandë kaloj nga njëri kanal në tjetrin. Pra kjo ishte pjesa e parë, fillimi i tregimit. Pjesa e dytë, më kalojnë shumë shpejt në ekranin e televizorit. Sportist, aktor, këngëtar, ciklist, gazetar, fshatar, fëmijë, të moshuar e tjerë. Dua të shoh çdo gjë që jepet në televizor. Pjesa e tretë, sa trazovaçi, më thot motra. Ku janë filmat vizatimor? Po dokumentarët me kafsh. Ti shohim të dy së bashku? Më thot ajo. Pjesa e katërt është pjesa që ndodhet në fillim të tekstit. Unë bëj ashtu si thot motra, por vetëm për 10 minuta. Përsëri harroj dhe marr telekomandën. Prap sherr. Si do ta zgjidhim? Ju pëlqeu tregimi? Pasi ta lexoni tregimin, pra do të vendosni edhe një herë numrat në etiketat përkatëse që ta lexoni ashtu si duhet tregimin. Do të mbajmë mend se në tregim kemi hyrjen, kemi zhvillimin dhe kemi mbylljen. Hyrja ishte pjesa 1 e tregimit, zhvillimi është pjesa 2 dhe pjesa 3, dhe mbyllja është pjesa 4 dhe pjesa e fundit që ishte në tekst. Pas leximit, ju do hasni dhe në fjalë të reja. Kemi fjalën telekomand dhe fjala telekomand do të thotë kur ndodhemi para televizorit, ju mendoni që të ndërroni stacion. Atëherë këtë ndërrimin e stacionit e bën telekomanda. Keni fjalën trazovaç, që do të thotë bën rëmuj. Pra nuk është njeri që kupton. Fjala sherr, mendoj se do ta gjeni se çfarë kuptimi ka. Fjala sherr do të thotë grindje. Po juve ju ndodh në shtëpi që të keni grindje me vllajën apo motrën për të ndjekur emisione të ndryshme në televizor? Do ta lexoni shumë herë tregimin, do të mësoni përmbajtjen dhe do t'ja tregoni mësueses me video. Le të punojmë rubrikat e tekstit. Është rubrika unë lexoj dhe kuptoj. Do të lexoni pjesët e tregimit sipas radhës. Do të gjeni pjesën hyrëse të tregimit, pra na e ka dhënë gjagjë autori pjesën 1. Kush merr pjesë në këtë tregim? Gjyshi, vëllai, motra apo nana? Vendosni shenjën e duhur, pra te personazhi përkatës. Si shkojnë motra me vëllan? Merren vesh? Nuk merren vesh apo grinden? Pra shënoni me shenjën e duhur përgjigjen. Tregoni përmbajtjen e tregimit. Pra pasi ta lexoni, do të ritregoni përmbajtjen me fjalët tuaja. Do të flitni për emisionin për fëmijë që ju pëlqen më shumë. Do të ngjyrosni me ngjyrë të gjelbër orët kur qëndroni para televizorit, pra kur qëndroni para dite dhe kur qëndroni pas dite. Për të kuptuar më mirë përmbajtjen, do të ktheni përgjigje pyetjeve. Cilët janë personazhet e tregimit? Çfarë bëjnë ata? Çfarë u pëlqen të shikojnë në televizor? Pse nuk pijen dakord me njëri tjetrin?
Po ju i keni këto probleme në familjen tuaj? Si i keni zgjidhur? Mendoni për përgjigjet dhe u a thoni prindërve, ndërsa ritregimin e përmbajtjes ma dërgoni me video. Detyrë shtëpie. Do të përshkruani emisionin që ju pëlqen më shumë dhe do të shkruani një zgjidhje për problemin që kanë motra dhe vëllai. Ju uroj punë të mbarë dhe faleminderit.